E enjta mund të jetë dite e fundit qoftarëve si ky, të cilët po hyjnë në Kosovë, ju kërkohen 3 doza të vaksinës anti-Covid. Megjithatë, edhe këtë ditë autoritetet nuk lëshuan pe. I lipën dëshmit për 3 doza vaksina. 3 jeti kom marr edhe kom kalu koronën edhe tani. Po e lipën vaksinën. Vaksinën, domethënë 3 vaksinat. Për dallim nga Kosova, Maqedonia nuk i kërkon 3 doza për ata që hyjnë në territorin e saj. Por me i anaj Maqedon na lipën 2 doza. Përfaqësues të pushtetit në kufi thanë se masat u zbatuan edhe siç pritet ditën e fundit të të qenit në fuqi. Nga data 22 janar të gjithë shtetarët të cilët kanë hyrë në Republikën e Kosovës përmes pikave kufitore janë detyruar që të kenë me vete 3 doza të vaksinës, nëse jo të trija, 2 doza dhe një test PCR. Mirë po nga e premtja pritet që në fuqi të hyjnë masat të reja. Lehtësimi i mundshëm i masave përfshir ato për hyrje në Kosovë mirë pritën nga qytetarët. Doza 3 është e tepër te këto dyjat ja vlet. Duhet më hek pak, po ne duhet më pas pak kujdes. Jo veç me, edhe me bon hajt veç që kemi në Shqipëri.